Sekretari Amerikan i shteti John Kerry ka bërë të ditur se qeveria e Venezuelës duhet i apë fund fushatës të terrorit nda i qytetarve të saj. Kerry tha se organizata e shteteve Amerikane, aleatve dhe fqinjve duhet a bëj përgjejë se Venezuelën për protestat. Autoritetet thonë se 28 persona kanë ndërruar jetë që prej njësës të trazirave më shumë se një muaj më parë. Venezuela akuzon shtetet e bashkuara se kanë ndimuar fashistët e kraut të djathë për të thurur komplote në përmjet trazirave në vendë. Deklaratat e Kerryt janë më të ashpat e lëshuar ndonjëherë nga Washingtoni, që prej nisi së protestave. Megjithatë, presidenti Maduro tha këtë javë se qeveria e tij kishte neutralizuar një grup shteti të ekstremistëve të djathtë. Ai fajsoi grupe në Shtetet e Bashkuara, Venezuelë dhe kombe të tjera të Amerikës Latine për planet e akuzuara. Prokurori i përgjithshëm i Venezuelës, Luisa Ortega Diaz, tha të njëjtën se 28 persona kanë dhuruar jetë gjatë protestave. Gjithashtu, të njëjtën përplasje të reja mes protestuesve dhe forcave të sigurisë ndodhen në Caracas, Ku mbështetësit e qeverisë organizuan marshimet e tyre, 10ra demonstrues u arrestuan.